Kjo vend ka nevojë për zgjedhje. Ka nevojë për zgjedhje. Dhe në qofë se ne dhe ata që janë sipër nuk e mendojnë që procesi zgjedhor nuk është kundër tyre, po është për qytetarët për të ardhur pjesë atyre nënt kushteve, se ato kushte do qëndrojnë, duam s'duam ne, duan apo s'duan këta. Dhe për shkakun atyre, ato nënt kushte janë të paralizueshme, sepse ato kërkojnë sakrificën e një kryeministri që dëshes ministrat e tij. Dëshes ministrat. Një pyetje, se don sa numrat duhet në parlament? Që ta bëjmë ashtu si bëri Zogu, ta bëjmë bretri. E zgjedhim mbrëmje parë. Po çka pse pse qesh? 24 124 ishim ne. Asamble kushtuese. Sa të negociatat e bëret sigurt që do i hapin. Ska lidhje më çani negociatat do bëjnë tu ça. Atëherë si bëjmë të kushtet me harro. Atëherë pranove dhe vetë. Bën vetë bëjmë këtë. Është në të njëjtën linjë që tha Zoja Seka. Pa e... Sa numra duhet, sa duhet? 93. 93, bëjmë monarki. 93 ndryshton çdo gjë. Ndryshon kushtetutën. Kushtetutën. Se ka monarki. Po i ka 93, i ka 93. 93 e ndryshon çdo gjë. E bën, potencialisht e bën. Nuk e thot monarkin, por ngre rolin e kryeministrit. E bën, por e bën çu lider të përshtatshëm me mandat 10 vjeçar.